Teksa kanë mbetur 19 ditë që kreu aktual i Bashkisë Tiranë ka të drejtë për të qenë në krye të bashkisë, një skandal sa politika që dhe urbanistik është bërë publik dhe mban firmën e Lulzim Bashës. Bëhet fjalë për lejen e firmosur nga Basha për ndërtimin e një kati shtesë në pallatin 12 katësh, në të cilin ai jeton, në rrugën Dervish Hima në krye qytet, në zonën e njohur si kullat e stadiumit Qemal Stafa. Faksimilja që shihni në foto i përket planimetrisë së lejes për shtesën e katit të 13 në pallatin 12 katësh. Leja daton në vitin 2014, ndërsa firma e përzgjedhur për ndërtimin e këtij objekti, siç shihet edhe në këtë faksimilje, është Arkimed International sh.p.k. Këtë leje që Basha i ka dhënë vetes në kundërshtim me kondicionet urbane e denoncoi këtë të martë kandidati i mazhorancës në garë për kryeqytetin Erion Veliaj, i cili veç të tjera shteksoi se me fitoren e tij, kjo do të jetë një ndër disa leje që do të anullohen. Vet Basha nuk ka patur asnjë koment, edhe pse kanë kaluar disa orë nga ky denoncim, ku faktohet shkelja e ligjit nga kryebashkiaku, i cili rezulton se është dhe firmtari i kësaj leje në emër të tij dhe bashkëshortes Aurela i Sufi.